Përshëndetje, miq të dashur. Për besë, miq të dashur, tmerr, tmerr kur pe ni Ramush Haradinajn ka e kritikon Albin Kurtin. Ka i thot Albin Kurtit ti je i Serbisë, ti je kështu, ti je kështu. Me ta ik trunin, miq të dashur. Amo nuk pe din vet sa gabimet i ka bo në bashkëpunim me Radoiçiqin, me Listën Serbe. Normal, Albin Kurti do të me thonë këtina, që ti bashkëpunon me ta, por unë asnjëherë nuk e kom ni Albin Kurtin ka i thot që ti ke bashkëpunu, ose ti je i Serbisë e kështu. Ky i thot edhe gruaja jote, punon për ato, edhe gruaja jote kështu edhe kështu, edhe gruan e shtin e merr nëpër gojë. Nuk bon kështu. Po miq, kur ata të dëgjojmë videon, e të diskutojmë së bashku. Se tmerr, për si të bëhet tmerr, politikanat. Tonë për zgjedhje, po po më dhimet qytetari i Kosovës, çka ka i bo ky njeri, pej kriza në krizë, pra. Cilit, cilit qytetar po dhimen o Ramush Haradinaj? Fëmija e Kosovës me pare, me shtesa, nonat lehona me pagë, 6 mujore, rritja e penzioneve, e socialeve, këto po dhimen ty? Këta njerëz po dhimen ty? Jo, burr, jo. Jo, jo. Ti thuj po dhimet karrika, po do me zonë karrikën. Tjera sene, lejti ato. Shkojna, miq. Albini, jo ky njeri, po ajo me Albinin, që e bojnë ti veni. Edhe nga se qytetarët po vendosin me i besu më shumë atij se juve, do të Tani kjo është një fenomen që na do të me shpjegu gradualisht kada dalë me. A po kjo është fenomeni, Ramush Haradinaj? Se me këtë gjuhë që ti pe përdor, me këtë gjuhë që ti po del nëpër televizionet Kosovës, e ki problem. E ki problem, sepse nuk bon. Nuk është kjo kritik. Nuk mund fiton votat i thonë Albin Kurti i Serbisë. Pa konë hiq, sa i ka linë Prishtinë. Ti di shumë mirë. Unë nuk e di ku merr këtë guxim, mi thonë njerë të një kryeministre, mi thonë që ti je shpion i Serbisë i Rusisë. Po ti bravo qoftë. Hallall. Shkojna, miq? Pa që shpjegohet, por unë në kapacitetin tim, për gjatë vjetëve të qeverisjes Kurtit, pa hatërmbetje personale, se s'e kam politikën personale. E Allah e ti politikën e ki personale. Më më falë, bablok, po ti politikën e ki personale. Që ti për personalitet, për karrik, i falet 8200 hektarë. Aty të lutem, a? E di këtë bota. Këto janë dokumente. S'ka pa dokumente. Të kundërtën, Albini i pruni, që i dha PDK-ja, 17% territorit. Ky njeri i Serbisë, bravo. Shkojna me... A si e që kam veç për hatër teme, për hatër ti veni, ku ka pas veprimet gabume të hëma, sot edhe... Albini nuk gabon. S'ka gabu kurrë, as nuk gabon. Deri sot e ka komplet dhomën libra, ai njeri nuk gabon. Sa e lexon. Ai me ondra nuk jeton. Po vepron. Mëson e lexon. Shkojna, miq? E për i të Kurtit, sot, dhe ta edhe Dejonën. Zëvendëskryeministër, e respektoj. Po që ta kanë zonë ty Dejona, a burë? Çka ka bo Dejona? A ka bo Dejona ma keq se Radoiçiqi? Radoiçiqi ytë? Që e ke qu dhe në kryeministri? Unë s'ta s'pe kuptoj. Për besën këta s'pe kuptoj. Forta, që atë e kapë, s'po ki ku mu kapë tërkun. S'po ki ku mu kapë tërkun. Se ky hajn s'është, i korruptun s'është. Tokë të Kosovës nuk shet. Tokë të Kosovës s'ka ble. Kosovën s'e ka shfrytzu. S'po ki ku i kapesh. Jo, jo ti, po asnjë. E këtu është problemi. E jeni kapë te Dejona. Shkojna, miq? Po i... Edhe le t'ju jap detyra ministrave, edhe le t'ju jap detyra bordeve, ku di une. Po a dini ju që s'ka vendim që u marrë në 6 vjet e fundit që që ka fingerprint e asaj zoje. Se ajo nuk është as zëvendëskryeministre, as kryeministre, as kërkush. Nuk ka lidhje, a është, a s'është, çka është. Nëse edhe ajo po jepka, urdhra të çka do dun, a janë të mira për Kosovë? Mu s'më intereson fare, absolut. Ama të vetme një fakt, që gjëja, ajo ja paska dhënë Albin Kurtit, dhe ka ka shku Kosova dëm. Veç një, hiç ma shumë. E për ty, kem sa dush. Mos nisi me, me i numru, sepse i, nde, i di vetë. Rambo, ti i di vetë. Se kena po në televizion, krejt, live në konë. Shkujna miq? A dini që lidhja e shkurtë e korrupsionit, e hajnia e klubit Kurtit është e shpërndarë. Ani kush po fol për korrupsion? Ma bre, ma bre burrë mos fol për korrupsion. Ma bre se nona korrupsion ti në jo. PDK, LDK, AK. Me dokumenta. Me dokumenta, o blok. Endemike. Edhe për këtë hajg s'ka siguri. Më kërkon mos ai s'i beso kërkuj se e din ku qysh e ka gjendjen. Të dhira një burim. Kuna, kuna e besu, hajnava? Që kanë vjedh 20 vjet? Normal që s'ka besim. As unë s'kisha pas besim. Edhe në koment Albini, ty bëni që s'kisha pas besim. A një që ka vjedh, vjedh prap. Veç mos i ardh dita. E populli është zgju. Ti po i thu një njeri 51% po i thu puno me Serbinë. Në atë moment që ti e thu këto, dhe 51% që i kanë votu, janë me Serbinë. Apo? Dash me t'ardh turp, pra. Për bezë me t'ardh turp. Ti e din? Shkujna, miq? Se shkojmë në zgjedhje. Ju lutem të ndjera, ai arrin me thy opozitën sot që pastaj me eliminu Vjosën dhe me marrë një president tjetër, pra çka, ku synimi, se e thash, pra nuk duket që është si me thonë një struktura që rrin tonë. Pa duhet me bo ndarjen e Ramushit luftës me Ramushin e politikës. Se këta po thojnë Ramushi i luftës është okej, po Ramushi i politikës u taku me Radoiçiqin edhe e ka prit në zyre. Ramushi i luftës, unë si dan i përkulem. Gjithve. Këtë aspekt po flasëm për ty Ramush Haradinaj, unë përkulna. A valla për politikë, më vjen keq. Se më dhënë me thonë e ke bo, ma mirë të kish ra sikur Gotovina me pas shku në ushtri, edhe tash vonë s'është, qatë profesion e ki, shko në ushtri vlla, ik prej parlamenti. Se për ndryshe, s'ka lezet më. Mendimi jem, pra ti, ti e din, për ndryshe s'ka lezet më. Se veç nuk ki tjetër në bisedë kush kush nëpër televizive, veç ki me thonë Albin Kurti Serbisë, Albin Kurti, Albin Kurti Serbisë. Kush të beson? Se s'po ki ku kapesh? Shko vlla në ushtri, jetë për ushtri ta hiqim kapuqin tonë. Shko në ushtri vlla, bënu komandant general çka dush, edhe ec përpara, mësoj, mësoj, mësoj ushtarët e ri. E ki profesion bravo të koftë. Po jo për politikë, si e për politikë, Ramush. Politika veç me vjedh. Nëse vjen politikë, vjen veç me vjedh. Po më vjen shumë keq, po kjo është realiteti. Se e ke, e ke tregu këtë farë seni. Hajde tash. Atë mashtrimin që mundu mu fsheh pas patriotizmit, pas disa të arriturave, gjoja e, e, patriotike, po që... Po pse, a pak po duket që ka arrita me Mitrovica? Ngoj tash kijet në Beograd. Po në veç një nuk po kuptoj. Si ka mundësi, Rambo, që në Serbi nuk e don Albinin, në Kosovë një pjesë nuk e don Albinin. A di me ma spjegu këta pse? Që qa bëjnë shkijet? Ti u dole predali sever Kosova. Ti će da pričaš nekome, jeli? Dali ste im tablice, dali ste im, u, ušli su institucije na severu, ušli su u opštine. Goj. Ti ćeš meni da implementiraš sam ja to uradio. Nema zastave više. Jo. E ti po i thu njeri i Serbisë, e, e i Rusisë. S'e di që me thonë, unë po ta të komentoj, që s'është. E unë po ta të komentoj ty, që ti s'më fiton. Me qitë avaz që jeti shku, nëse ndryshon është diçka tjetër. Bon ma ki me mush men edhe mu. A me qitë avaz të shku të thonë kryeministrit ti i Serbisë, harrohet që më fiton. Jo ti, po kërkush. Se ky është i Kosovës, jo i Serbisë. Punon për Kosovë, e mbron Kosovën. Kështu që shkojnë amiq. Zotëri Haradinaj, ku është zanafilla e kësaj çarje të madhe mes jush dhe Albin Kurtit? Hajde. Ne kemi identifikue politikat e këtij si dëmshme për vendin, me kohë të rrezikshme për vendin, shërbim. Qysh bre, pash zoti Rambo qysh po t'vjen marre me fol të fjale burr. Ti po më detyron mu sa ti një të fjalë që del më të qit ato të mos me çka ke po ti. Unë Albin Kurtin s'peni asnjëherë kam fol për ty o burr. Shkojna miq. Me zhveton, edhe i kemi elaboru ato në vazhdimësi, edhe i kemi ballafaqu pra këto politika të këtij të dëmshme për vendin, i kemi shpjegu, ja u kemi shpjegu qytetarëve, i kemi Po kallzo burr, cilat është, cili është i dëmshëm për Albin Kurtit për vend o burr, kallzo vëlla. Mos ja foto burr veç veni i dëmshëm i dëmshëm, kallzo çka është ajo, që s'pe shohëm na burr. Tregona vëlla. Kështu këto, edhe atë mashtrimin që mundu mu fsheh pas patriotizmit, pas disa të arriturave, gjoja e, patriotike, po që në efekt damet për Kosovën janë rrit. Edhe po këtu besoj se ja kemi zbulu pra agjendën e fshehtë ose mashtrimin e këtij gjatë qeverisë. E tash unë ta kam zbulu ty. Tash tash ti ngojmë pra, mos ti ja paske zbulu këtina. E ti po ja fut kot. Mos me thonë po rran. Ti po ja fut shumë kot. E unë s'po ja futi kot. Se këto janë dëshmi. Shkojna miq. Me Radoiçiqin shumë mirë bisedoj. Çfarë baba? Është i zoti i shtëpisë, çasha jone. Oh! Është i zoti i shtëpisë. Është i zoti i shtëpisë, çasha jone Ramush. Mitrovicë ka thonë, për Mitrovicën veriore. Ky ta ka njek, ta ka qitë për atuit, krejt. A për që Rambo? E ti po del në për televizore po thu që ky Serbisë, për besë, unë me konë mu më kish ardhë turp. Unë me konë, mu më kish ardhë turp. Po, turpi s'pas ka marrë. Qasha jone, vendos bukur shumë për që thonë, këtë e ditë, ma, vëzë, mm. radimi, saluti. A mu nuk po vendos tash? Tash për lip Interpoli, Ramush. Se dhe vidi mas gate, 13 minuta, 26 sekonda. Shkojna miq? Severa, Milan Radoičić, na primjer, verujem da je i on ima svoju ulogu i svi koji su... Ko je taj čovjek? Neki Severa koji je pitan za sve i ja... Je bila mnogo bolja saradnja sa Tačijem PDK, sa Ramušom isto. Bolja A dhe ti po, po ta përmen nemin gjithë Ramush? Si gazetarët sërb, si ato, si Radoičići, si aj, si aj. Por me arë kesh është kjo, Ramush. Për besë kjo është për keqardhje. E ti po del po fol për Albin Kurtin, që kjo është i Serbisë. Halal. saradnja na personalnom nivou, pogotovo Srbi sa severa. Go, go. Të falenderoj veçanërisht listën serbe për Kosovë, pra që është prezent Ah. e kryesuar prej zotit Goran Rakic. Hvala predsjedniče Rakic, hvala što ste došli. Zotëri Haradinaj, Edhe brezit të ardhshëm duhet t'ja E ngo tash Ramush Haradinaj babën. Ngo e fort mirë që ka bon për Kosovën. Ajo për Radoičićin ato në vendos këgja mirë. Ngo. një ushtri të fortë, që Serbia të friksohet për Unë fal, jo babën tonë, unë fal, e kam fjalën babën e Kosovës, të ushtrisë. Pa keqkuptime, a? Shkojmë. E kurrë më të mos mund t'i shkojë mendja që më të na sulmojnë neve. Nuk je duke ngritur muskujt me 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 kriminelët, natyrisht, gjithmonë. Gjithë. Me armiqtë e Republikës, kombit shqiptar. Me KFOR-in. Po çfarë KFOR-i? Me KFOR-in. Me KFOR-in. Je duke treguar muskujt e KFOR-it se këtu Jo, më besoj, jo, po ushtria jonë është e forcu, KFOR-i është. po, KFOR-i ka qenë 55.000 pas luftës. Jeta unë KFOR-i ka ka vërë, 15 mbetet tash këtu. Prej, janë shumë komshe, po në traditën tonë shqiptare shkojmë te fqinjet për të kërkuar bukë për darkë, nëse kemi ngelur pa të, po pushkën do ta kemi tonën. Pa tjetër. 100 fish i kemi shtuar investimet dhe shpenzimet në armatim dhe municion. Kosova do të ketë fabrikë municionit. Ne do të prodhojmë dronat tonë made in Kosova. Tonë për zgjedhje. A beshe, bablok, Ramush Haradinaj. Unë e këti, s'mu i thom njeri, njeri Serbisë, vlla. Unë i thom këti baba i Kosovës. E ti vazhdo, maje qëndrimin tënd, maje mendimin tënd. Mendimi është pa, me mendu është pa pare, me kujtu është pa pare. Amo i bon dom vete. E kom fjalën politikisht, gjithmonë. a? I bon dom vete se vota s'pën merr. I merr votat e katunit tonë, po, si gjithë. Po jo më shumë. Miq të dashur, kjo ishte video për sot, mirupafshim vitin e radhës. Opozit, like, share, like, share.